e mbi shtresash historike kulturore me kategorit dhe kufizat e sotme, jo vetëm e ka të vështirë pastaj tashmang ka pa dialogun balkanik të tipit kush jemi ne, kush jeni ju, po është një larg, një hap larg rënjes në gropën e primitivizmit nacionalist, ku gjallojnë sot dhe gjithë ditën mes dhe brënda nesh gjarëprin dhe luftrave, konflikteve, shereve, dasive, të cilët na kanë pickuar, helmuar, përgjakur, rëzuar dhe penguar shumë herë për gjatë rrugës sonë për bashkët dhe të pandashme si shqiptar dhe si grek. Më lini t'ju jap një shembull. Një shembull shumë thjesht ndër dhjetra, qindra mbase mira. Mosmarrveshjet mes oligarkëve të Epidamnit, Durrësit sot, përmenden nga Tucididi ose greqisht Thukidides, si një nga shkaqet e fillimit luftës Peloponezi midis Athinës dhe Spartës, në një nga tekstet më klasike që sot mësohen në çdo kurs të lartë të marrëdhënieve ndërkombëtare. Ama thot do të kush cilit nga shtetet e sotme që atë as nuk ekzistonin fare, i përkisnin Epidamni, Korinti apo Korkyra e atërshme, e pa mundu. Ne kemi ka përcyer vojtet për bashta, kemi përballur sfidat njëta, kemi trashguar traditat tona në sisteme shoqërore që janë ngritur e janë shëmbur, herë duke i bashkuar shtigjet tona të mbjetesës, herë duke i ndarë. Gjatë rrugtimit tonë për bashkët, në qiellin e perandorisë osmane, qendrat e sotme greke dhe shqiptare flisnin sigurisht në gjuhët e tyre, po flisnin edhe në gjuhë të tjera, si turqishtja, ebraishtja, armenishtja dhe plot të tjera akoma, dhe sigurisht edhe në gjuhët e kulturave hegemonike perëndimore, frëngjishtja apo gjermanisht. Vetëm pas krizës perëndorive nisi të lindë Europa e sotme, Europa e shteteve sovrane, ku pavarësia u bë domosdoshme për të mbijetuar dhe ku heronjt e popujve të ndryshëm morën pjesë në luftrat e njëri tjetrit. Ku ka shembull më të mirë se heroina legjendare e pavarësisë greke, Laskarina Bubulina, e lindur në një burg Stambollit me prejardhje arvanitase, një luftare legjendare e lirisë greqisë, e para grua admirale në botë në kryet një flote ushtarake detare. Tani, kush na ndalon ne që të mos jemi njëkohësisht krenar bashkë me grekët për kontributin që i ka dhënë Greqisë ajo grua erike me prejardhje nga një familje ku flitej shqip? Prandaj, ajo që me gjithse më kanë ikur të tëra fijet e zeza dhe këto të bardhat janë gjithje më të radha, nuk e kuptoj dot, është, pa nuk është më e thjesht që ta çmojmë historinë e vjetër të popujve tanë si thesar prallor, i cili na përket gjithve, duke e egzaltuar me mendje të hapur në sytë e fëmijëve tanë europian, jo duke e manipuluar dhe përdorur me duart e rrudhosura të politikës ballkanike, të cilave kjo lagje e Europës u ka parë vetëm sherrin dhe shamatan. A nuk është më ndershme karshi kombeve tona që ta ndajmë pa dyshim, pa tundim, atë që u përket popujve nga ajo që u përket shteteve, atë
që u përket shteteve nga ajo që u përket partive. Dhe atë që u përket partive për zgjedhje ashme, nga ajo që u përket brezave të arshëm për cilësinë e paqes dhe sasinë e prosperitetit. A nuk është më logjikshme dhe ku e ku më produktive që Shqipëria dhe Greqia ta bashkëndajnë në partneritet të ngushtë strategjik si dy shtete fqinjë dhe miq, rrugën e demokracisë, të prosperitetit dhe të vëllazërimit të vazhdueshëm të shqiptarëve dhe grekëve. Në vend që të konsumojnë kohë dhe energji të shekullit të 21-të për esapet politike të ca partive këtej, e ca partive andej, dhe për orekset e ca pseudopatriotëve fodull dhe lafazan, të cilët i kemi me shumicë edhe këtej dhe andej, tamam si fosilet gjalla të shekullit 19. Edhe sa shekuj duhet jetojmë ne, shqiptarët dhe grekët në këtë lagje të Europës moderne, që ta mësojmë dhe ta pranojmë pa asnjë kompleks nacionalist, pa asnjë ndjenjë superioriteti ndaj një tjetrit, një të vërtet thjesht se jo vetëm shpirti i popujve nuk njeh kufi, po dhe se kultura jone përbashkët mesdetare dhe ballkanike është plasmuar